Nëntë muaj pas rëshqitjeve të dhërave në fshatin Mamël, ka nisur puna për rehabilitimin e segmentit që lidh tunelin e Krapës me Elbasanin. Sipas kontratës së lidhur nga ARSH-m me kompaninë e cila do të kryej punimet, ndërhyrja do të zgjas 4 muaj, kohë gjatë së cilës pritet të ketë problematik në lëvizjen e mjeteve, dhe që kërkon bashkëpunimin me policinë rrugore për menaxhimin e situatës. Sot fillojmë rehabilitimin e rëshqitjes këtu në Mamël, ka kaluar pak kohë, derisa buxheti u bë efektiv dhe sa u kryen gjithë procedurat nga përgatitja e projektit deri në lidhjen e kontratës. Në bashkëpunim me policinë rrugore do të bëhet menaxhimi i trafikut për një periudhë prej 4 muaj, kohë e mjaftueshme kjo për të kryer gjithë të stabilizimin e rrëshqitjes. Në vlerësimin e qendrës me rëndësi është që gjatë periudhës së ndërhyrjes të garantohet siguria e kalimit të qytetarëve. Ne kemi marrë gjitha masat me kompaninë që kalueshmëria të jetë e sigurt. Është projekti me gjysmë tunel siç e kemi lançuar dhe më përpara, i cili bën përfundimisht zgjidhjen e kësaj rrëshqitje, stabilizimin dhe sigurinë për gjithë të skarpat, e cila realisht na hapi probleme për një kohë shumë të gjatë. Ndërhyrja për sistemimin e rëshqitjeve u vonua në kohë duke pritur lëvrimin e buxhetit për të kaluar më pas në procedurat për përgatitjen e projektit dhe përzgjedhja e kompanisë që do të kryente punimet.